Un edesha për te i vdekjes. Ashtu dëshërova unë. Edhe prap, si a falë do të vetes, si se desha pak më shumë. Pak më shumë ku shpirti thyhet. Ti themdarjes prit ca pak. Të gënjim malin që shuhet kujtimin. Të gënjim pak. Për te i vdekjes, për te i botëve, atje ku nis ca pak tjetër. Asaj që më rrimes zotave. Si së të desha pak më tepër.